Një punëtor bie nga kati i dytë i ndërtesës dhe humb jetën. Ngjarja ka ndodhur tek zona e njohur si Trekëndçi. Punëtori shërzuar nga skela pasi ka humbur ekuilibrin ndërsa ka gjetur vdekjen si pasojë dëmtimeve të shumta. Në vend ngjarje ka shkuar menjëherë policia. Për momentin ata kanë thënë se nuk dihet ende identiteti, ndërkohë më pas është zbuluar dhe emri i viktimës, i quajtur Harriet Shkëmbi, i ditëlindjes 1953. Viktima gjeti vdekje në banesën e vet duke lyer me bojë shtëpinë sepse ishte boiaxhi.